Parashikimi i motit në RTS. Të nderuar shikues të Radio Televizionit Shqiptar, për shëndetje. Unë jam me kushtet e votit në vend dhe rajon, duke analizuar atmosferën në shkallë europiane. Anticikloni afrikan vijon të ruaj kushtet e stabilitetit në mes dhe unë qëndror, duke mbajtur temperaturat e larta. Ndërsa rajonet e Ballkanit po ndikohen nga rrymajri kontinentale, duke kushtëzuar edhe klimën e territorit të Shqipërisë. Pra, vendi ynë sot u dominua nga akthjellime në pjesën e parë të ditës, pas ditë vranësira të morën zhvillim, ku nuk munguan rreshtje shqiptare stuhi kryesisht në juglindje. Në mbrëmje do të kemi akthjellime. Temperaturat pësuan rënje në mëngjes. Në zonat malore 12-28 gradë, zona e ulët 15-34 gradë, në Bregdet 17 maksimumi 32 gradë Celsius. Ndërsa Kosova për ditën e premte modi do të jetë me vranësira, rreshtje shiu por edhe stuhi. Temperatura do të luhaten 12-16 gradë në mëngjes, gjatë ditës 24 maksimumi 27 gradë. Për 24 orët në vijim vendi ynë do të ndikohet nga masa ajri të paqëndrueshme. Moti do të jetë me kthjellime dhe vranësira, të cilat pas dite do të pasohen nga rreshtje shiu dhe stuhi në zonat malore, pjesërisht në zonën qendrore. Temperatura do të jetë me rënje në mesditë. Si do të jetë moti në rajon dhe Europë, ndjekim grafikat. Bashkë ndajemi këtu duke ju lënë shoqërinë të programit në vijim. Rajoni nesër. Europa nesër.